këtu gjithmonë fakti se vjen gjithë ky njeri edhe se shtohen vit mas vitit, është shenjë se Zoti i bekon, se Zoti vepron mbi jetën e tyre. Nga njëherë njerëzit vinë spontanisht e mason, për shembull, një çift, javë të fundit, ka ardhë e ka thënë, ka 13 vjet që kërkojmë me pas fëmijë, edhe nuk kam rinë. Ke marrë këtu të kisha shënohët, i kem kërku Zotit këtë hirë, edhe presim një fëmijë. Ah, sa lajmë i bukur. Herë tjera, afrohen njerëzit e ma thonë, kur isha fëmijë, kisha shumë vështirësi me folë, isha i blokuam, edhe Zoti më ka benku aqësa, më ka kësue fjallën, edhe flasë rjelëshëm. Gjana të tila, të njashme, me këtë vërdetën, shpesh herë ma dëshmoj njerëzit. Shumë interesante. Edhe diçka tjetër doja të të pyesaj që përveç katolikëve këtu ka edhe musliman dhe nga të gjitha besimet fetare. Si e keni parë këtë? Besoj se gjysma që vinë janë të krishten e gjysma tjetër janë të fesë muslimane, bektashiane, ose besimtarë tjerë që nuk identifikohen me asë me krishterimin, asë me fejnë islame, por vinë. Pra, shumë tjerë vinë, Zoti i trajton në njërë të barabartë si ata që janë të krishten, si ata që nuk janë të krishten, pëse gjithë janë bitë e ti, edhe Zoti i donë dhe një pikën e fundit. Besoj se në këtë kuptim kisha shënohët në Laçë Lune dhe në Rolë të Bukur se jam rinë me bashkua fete ndryshme, atë që nështë ana, edhe nëse përpiqë na, si njerës, si prifta, si hodelar, me u afrua në fe, nështë nuk jam rrinë. Por shënanohu me karizmin që ka, mërinë me mblelë gjithë bashkut në këtë vend. E kështu kryon një atmosferë ekumenizmit e dialogut fetar. Me jove në në zemrë të tonë, për shumë ka e gabim, që në darë për i zëti e për i të shumësit.